në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Detaje, ja ku shishin dy motra që u vranë sot në Tiran, fletë fshinja e njërës për tyre. Në gjarë e rënd ndodhur më e djeshëm në Tiran, ku si pasoj e një konflikti në familje, një 59 vjeqarë ka vrarë bashketuese e ti dhe motrën e saj në sytë të dy fëmijëve, Kjo shokoj opinioni publik në vigjilje të ditës së ndërimit të viteve. Kristina Bardhi dhe Zhaneta Metani janë motrat që uvra në krimin makabër. Mësohet se Kristina dhe e përparimi kanë bashketuar me njëri tjetrin, por një konflikti qastit me styre ka quar në një fund tragik. Autori dyshuar i kësa njari është përpari Mademi, 59 vjeqar nga Macedonia Veriut, i cili vrau me armë automatik dy motrat, A i është dorëzuar pakor pas në në polici dhe pranoj krimin e kryer, duke e motivuar atë për shkajqe gjelotzije. Mbi në gjarë i në rëndë që të rëndit i opinionin publik më e djeshëm ka folur dhe fqinja e njërës prej motrave. Zhanetën e njëja që ka pasur jetuar këtu, ndërsa motrën tjetër jo. unë kam tre vjetë që kam ardhur për vete i kam gjetur këtu. Ka thëna jo për televizionin, për parimin e kisha parë kështu, por se njo, nuk kam qenë në shtëpi, kam qenë të këtuni dhe u habita kur tha se qëfar ka ndodhur. Nuk e di nëse kanë pasur konflikta po jo. Ajo goca gjuna ishte shumë punëtore, ajo e shkreta kishte një qunë jetim dhe shkonte dhe punonte si kamarire më duket. Zhaneta e ka pasur me duket një qunë me burin e parë, jo me këtë, se me këtë vetëm bashketonte, me motrën nuk jetonte, ajo vinte e vizitonte shpesh, tregoj i fqinja. Drejtori i policisë të tiranës, Jaupi, në një deklarat për mediat, është prehur se në vëndin e njëjarjes është gjetur arma e krimit, një automatik që autori ka përdorë për krimin, e ka lënë automatikin në banes dhe është larguar në këmpë pas palatit, kemi organizuar strukturat policore në të gjitha pikat kërësore të qytetit për të bërë të mundur kapje në autori të kësa njëjarje të rëndë. Arsye e kësa njëjarje dyshohet se ka qenë v në vendjarë i kanë qënë edhe fëmijet e njërës për viktimave. Për më shumë, klikoni në video të reja.